Ejo, përshëndet i djem, unë jem Gjema, edhe sëdi mi këthy me një video tjetër në kanolin tonë. Që keni po edhe keni lexu prej titullit videos, sëtë është një video pro lidhe me Fortnite-in. Që keni lexu pro është fundi i kapitullit 2 edhe Fortnite ja ka bërë një event që është The End Chapter 2 Final. Dhe me thonë, kapitulli 2 i Fortnite-it që ka përfundu edhe mas do ditë pritet kapitulli 3. Që parës një me pëllu kësa video, mësarni me bu like, subscribe, prek në zilën, komentoni, nuk kom ujtë me bu live gjatë eventit, a që nuk jem kon në shpi edhe, edhe jem kon një zonën për qata. Kështu që për këtë arsye s'kam ujtë me bu live eventin, për bëjna si video, kështu që kështu një tash, e kena përcel dhe me thonë eventin që e ka qitë Fortnite-i dhe me thonë në channel 19 minut, ako ka dhe me thonë që të shpesho, edhe kena me përcel këtë eventin bashkë, edhe kena me e këshyrë edhe me reagu, dhe me thonë kështu që mësar një like, subscribe, edhe shqimi pas pak. Ok, shkaj me eventin. Ova. Ha, dhe si që kjo s'ken këka. Shumim. Shala s'na shtin me prit shumë. Djeni që të event që më të i këshirë prej kanalit YouTube-ës në channelin e Fortnite që ka qitë, dhe më thonë, video në eventit. Se nuk kom lujtë, dhe më thonë, e qesë para videos një pjesë, dhe më thonë, të e shpjegu pse arsyën. Hajde. Fortnite-i për eventa gjithë kon, dhe me thonë e fort. Call is shum. Okay. What? Ok.
Inshallah bile bot na i sen mirë e. Haydi. You just had to be the hero, Jones. You know what happens to heroes? They live to fight another day. Not this time. Do it. No, don't do it. This isn't personal, Jones. Although I do plan to enjoy it. Would someone see what that is? I watched you die. I got over it. Oh, The Rock. The Rock. You promised me, Jeno. Oh, The Rock. Love you too, buddy. The Rock. Okay, so what's the plan? Great plan. Shka plani, plani mirë. Shoot anyone who tries to stop me. Tries to stop you from what? Taking us to the other side. What? Hajde. Woo! Oh, I am keeping this. Yeah, not gonna happen. Okay. Hajde. Everyone follow me to the bridge. We'll be safe there. Pas kam e të alo. Let me get the door. Ta shojm apo ndodh ndaj sen mopës. Mësarën i ketë mush në like. Kismet për kapitullin e ri edhe sezonin e ri. Pa bo live se lojmë normal. This is the epicenter of the island, you guys. We're safe here. Hide. Warning. Rotation at 45 degrees. That's the last one. We did it. Where's my gun? Okay, I may have dropped it in the zero point. Why does she make me keep saving you? Good. You made it. And you brought the loopers. The surface is lost, but we should be safe here. Warning. Rotation at 60 degrees. You call this safe? It'll hold. It's rated for 1,000 times atmospheric pressure. Well, what about that? Get ready to swim.
Woo! Black hole! Whoa! Mopa! Edhe fundi i një kapitulli, Bob. Wow, shkoj mapa. Pleasant Park. Mos më thuj mapën e vjetër kanë me kthy. Mos më thuj mapën e vjetër kanë me kthy. Jam. Çka Pleasant Park? Nuk e di nëse jeni tu e po. Çore. Shumë më tu i përngjo. Ale iki. Fortnite Chapter 2 Final The End. Që kjo ke eventi Coca-Cola i Fortnite i djem, kështu që fundi i një kapitulli dytë. Edhe pse nuk jenë kun bashkë taman 10 sezona në qitë kapitull. Jenë kun një teta, non se jenë kun. Nuk e di as vet. Sa e di non, dhe nuk e di sakt cili kapitull u kun veç. Nuk o kun 10 kapitull i që kjo 10 sezona që kjo kapitull në fakt. Po apet se apet Fortnite e paska kry pak marët. Po një event i fort, nuk o i keq. Që posh një sinjal për mu këthi ma pa vjetër. Ndë më thënë kapitullin e tret. Nëse këthejt ma pa vjetër dit, edhe pse edhe që kthehen domethën shumë tepër lojtar tjerë. Kështu që mua m'pëlqej kismet, nuk e di bashkësakt në cilën do të sezona, domethën kapitulli i ri edhe sezona e re, domethën kapitulli i tretë sezona 1 kur fillon, po apet apet e domethën e këshyrim, kështu që çka ke video, nëse ju ka pëlqyer like, subscribe, prekni zilin, komentoni diçka. Kapitulli i dytë i Fortnite-it u kry kismet e presim tash një 3 ditë ndoqë ti, domethën që shniva për një shokit që më tha kish mu konë si ase si Black Hole, nuk e di që s'ka me punu për Fortnite i 3 dit mas 3 dit e kish marrë më doke, nuk e di as vet hi tash e këshyri datën edhe tashojm, që që për mderi shumë që ketë shimi vite tjera ju dënë gjema shumë edhe njerën falin që s'ku mujt me një live për event, po kismet për sezonën e re edhe kapitullin e re sezonën e port kapitulli 3 pa i live normal që se lojmë, që shimi edhe ju dënë gjema shumë tëng tëng.